Një supergrënësi që në emisionin sporton këtë në Urban FM të kemi safir ish futbolistin ish përfaqësuesin e kombëtarës Shqipërisë dhe shumë klubeve të njohura në Evropë, Mergim Mavra, i cili ka gjetë kohë edhe në kanderu sigurisht me ardhën e ti, kemi bisedu për shumë gjana, për karjerën, por edhe për jetën e ti tash jashtë futbolit, qysh e kalon dhe gjithçka tjetër. Mergim, faleminderit shumë që ke gjetë kohë me qenë pjesë e sportonit edhe Urban FM-it. Mirësi gjejmë, kënaqësi shumë e madhe. Po nisim kështu pak më relaksum, qysh do kalu këtë ditë pushimi, se sigurisht vjen pak më u relaksu, edhe pse ndoshta nuk je kështu aktiv, po qysh po kalon këtu në Kosovë, sigurisht shumë po kiqë, po kanë qef njerëz edhe me taku edhe ti familjar ndryshëm, ndoshta edhe pak agjendën e ngarkuar, a? Edhe pushimin në Kosovë është aktiv. Po, shumë i çuditshëm, më thon drejt për neve gurbeçar, se unë faktikisht gurbeçar akoma. Edhe që po mendoj me u kthy pak a shumë. Po viti e kaluam ka qenë hera e parë që më jap mundësia më ndaj më shumë se 2-3 javë në Kosovë, ndajta 2 muaj. Edhe e pash këtë anën tjetër të Kosovës, se më herët i kisha vetëm shumë pak kohë me kaluam në Kosovë. Edhe domethënë është shumë pushim delikat, nuk është që ceket se çfarë lloj pushimi është. Për shembull, që më pyesin shokët në Gjermani ku je, çfarë po bën. Do thonë je rrugëve. Te vizitu ta daje, te vizitu teze, del shoku, viziton, pin kafe, po nuk pin kafe gjysore, pin kafe 3-4 orë. Si burra. Si burra, do më thonë. Kështë që është një pushim jashtë zakonshëm i çuditshëm do njëherë, po shumë i mirë. Për me dalë tash të kjo pjesa me anis kështu prej fillimit, më interesoj me ditë Mergim, këmë pas një eksperiencë që edhe me i pa ndeshët e tu, apo edhe disa për tyre edhe me i komentu, të regona që shkanë qenë hapat e tu të partë futbolë, që shkanë qenë njësë, ose ku shë pa talentin tënë që më ju bashku futbolë dhe profesional? Gjithë qka, dhe më thënë, lidhje me Mërgimin është pak jashtë normales, edhe lidhje, dhe më thënë, me futbolin që ju kryu. Fillimet e para fix, dhe më thënë, që ja fillova më lujtë futbol, ka qenë rastësi, se kom pasë kështu pasion asë dëshiras, si fëmija vogë që e thëtë përshanë, du më bo si Ronaldo, du më bo si Messi. Dhe më thonë, fillova me një shok, mori me veti, e tha, jëmë du shku në shtrime, hajde me mu. Edhe unë nuk kisha ato patiket e që i kisha vetëm atletet, edhe futa, të nejmë, thë, du është marrë nesër, dhe është vazhdimisht regullisht du të marrë. Kurse, unë të më thonë, isha shumë i vogël, 9 vjetë, 10 vjetë, nuk e kisha parasysht, edhe kështu të më thonë, ja fillova me lidhe me rastësi, edhe pastaj, në moshën 16-17 e bërë një hapë mbrapa, dhe më thonë edhe me shkollë kisha nevoj më mësu më shumë, edhe nuk undryshun disa gjana mrena e skuadrës, mrena e ekipit, edhe përthuaj se e lash futbolin. Edhe një vit pastaj dori në internet që e kishë ndëgju për mu më herët, më kishë pas të patur lujt më herët, kontaktoj, thë Mërgim, si është situata, ku je? I thë shu, jam të fokusu më shumë kë shkolla. Edhe më ftoi, tha hajde në stërvitje se du më të paje çfarë gjendje je. Morë, bëri kapiten, bëri profesionist një vit pastaj, edhe eca. Edhe synim dhe më thonë gjatë rinis, okej, okay, çdo të qunë ka pasion futbolin, ka qef më lujtë. Po ma shumë e qunat lagje se sa, më thonë, për du më në skem të madhe më ngritë, sepse ka qenë atë kohë edhe pa mundur. Tash po jemi shumë futbolista shqiptarë, ja, kemi hapë njerëzve derën, fëmija të vegjil tash i kanë fanile tona. Në atë kohë neve si ka qenë Ervin Skela më duket, edhe Ejvata o konë i Shqipëris. Vata, po. Se kemi pasë, më thonë, na i dalë shqiptarë që kemi thonë që të rukëtim du me ndjekë. Edhe, do më thonë, mi qeni zotë i rukë të papritë mas. Kështu që kemi bo se bebet, kemi punu, kemi qenë djemë të mirë, kemi ndëgju prindrit, edhe pastaj ndoshta edhe ka fitu prindin ai, kështu ka bënë ai sevap madhe edhe kemi përfituar neve. S'ka diskutim. Çfarë më intereson më se përmendën te pjesa e prindëve dhe familjes, ti ke lind në Gjermani, çysh ka qenë, çysh kanë marrë po shihet se gjuhën shqipe shumë mirë, je të folësh problem në pjesën që kur je keni pjesë gjatë jetës dika jashtë me majt atë gjuhën anëtare. Sigurisht është te shtëpia kanë fol krejt shqip, edhe kjo ka qenë ndoshta një ndihmës ekstra, apo ndoshta edhe komuniteti ku ke qëndruar ti ka qenë shqip folës. Tregon apo këtë pjesën kështu se edhe di që edhe tradicional kogja, po prandaj për vetë. Është shumë vështirë me shpjegu sepse nuk është një zgjidhje që zgjidh këtë problem. Jo në disa, do të thonë unë përgjithësi mendoj që
fëmia nuk edukohet vetëm nga prindri. Normal, nga rruga, nga shkolla. Edhe nga rruga, edhe nga shkolla, edhe nga familjarë tjerë që e rrëthojnë. Normal. Dhe më thonë, me pas dajen, për shemë, që të frënë, është kozhëndim, sepse këshilla ndaj prindrit. Unë e kom përjetu shumë shpesh që më kontaktojshin prindrit, më thoshin, të lutëm fol me qunin, sepse mund nuk për më dëgjon të ka idhull ty. Dhe më thonë, mund bike, si njëri huj, vetëm që isha futbolist, mi hapni me këshillu fëmin adoleshent për shembull. Mm-hmm. Edhe mund të dëgjoj më shumë se sa prindin. Kështu që besoj edhe daja për shembull ose ose shkolla, institucione të ndryshme që janë shërbejnë shumë këtë aspekt. Po mi të gjitha besoj që është interesimi personal dikur. Në një moshë ku di bash 18 besoj që edhe prindri jo që e humb që e humb detyrën me mësue me këshillu fëmin, por përgjithsinë e merr çuni edhe merr fëmia pastaj. Kështu që një fëmijë që kanë dëgjuar për Shqiptari, për Kosovë, për atë, për luftën për shembull, e që nuk interesohet bilen pak, më hulumtu. Edhe do të thonë mua ka ndodhur që për vetë time nuk ju kanë besuar njerëzve çorras. Edhe prindit që më ka treguar dikur kur e kam bën 20-21 vjeç, kom hulumtu me zbulu vet, a është e vërtetë që më kanë thënë prindit? Normal. Kështu që tash për shembull është kurrëshja personale, edhe kjo besoj që e bën edhe për gjumë, po edhe për historinë e popullit ton, por edhe historinë e kombëtarës ton, sepse tash jo krejt, ama rinia nuk e din se çka kemi bërë 2016. Kena me fol, sigurisht. Nuk e din, kështu që është kurrëshja personale, më duket që është mbi të gjitha. S'ka diskutim. Mërgjem, kontrata e parë profesionale është me ekipin e Darmstadt apo? Po. Qysh ka qenë edhe kur ke marrë, kur ke arritat status të aman për me bu profesional, qysh ka qenë ndjenja e jote, a ke thonë, e mriva kulmin edhe? Faktikisht, unë jam një njëri që edhe tashi nuk thamë që e ku mri. Okay. Edhe në thonë, është gjithmonë ajo, ajo sqetësim që hej, mu s'po ndodhë një qka ja po prishet. Zakonisht një shqiptoa kështu e mi eduku. Po. Rujo, ki kujdes këtu, mos këtu. E kjo, ndo njëherë nuk klenas me shiju mirë. Edhe kjo mu ka përcjell gjatë gjithë karrierës, por në më thonë drejt, në atë kohë kur bëna profesionist, nuk e kom di asnjëherë këtë ndjeni që më thonë, wow, e bëra diçka, sepse kom pas gjithmonë ambicie për më shumë. Nuk kom qenë asnjëherë që më thonë, valla, unë gopa. Besoj që tregu Gjerman, në më thonë që e zgjodha Bundesligën më lujtë, ka qenë një, si më thonë, një vështërsi plus, se të është një jug, në Itali më lujtë, në Spanjë më lujtë, në Greqi më lujtë, në Turki më lujtë, është pak ma mentaliteti jonë, mm-hmm, na për shtatët. Kurse në Gjermani është mentaliteti punës shumë i zhvilluar. Domthonë po e pastë këtë ndjesi, po valla bona diçka, ata tegën më herë, edhe domthonë është e pamundur që nuk shfaqet çaj mendim që e kikë. Po atë moment që ndjeve u bona diçka, kimu punu më pak. Edhe qoftë 1%, 2%, po është i mjaftueshëm në atë nivel, më ra. Përveç Darmstadtit që ka qenë ekipi jot tamam kështu profesional, ke kaluar edhe në disa skuadra të tjera mjaft të njohura si Pretyre, edhe Köln, Hamburger ose edhe Ingolstadt. Po ashtu ke qenë edhe pjesë Greuterfurt. Më ndërsoj me ditë për këtyre, ku kon ajo, si më thon, ajka e karrierës tonë, ku e ke mri tamam, po flas tash te klubet ku e ke mri nivelin tonë, që sigurisht në aspektin të Hamburger nuk diskutohet sepse ke qenë në Bundesliga, po për ty në aspektin profesional edhe personal, që ke pasur sezonin është më të mirë, që thua këtu e kam bëu, këtu kam qenë mërgë mavra e tamam, duke e lënë domethënë që ke pasur sezon të mirë pa lëndime kështu me radhë. Për mua, nëse ceket një kohë, jo një klub, po një kohë, është koha kombëtarës. Që e kom një vetën mas mirë, që e kom pas edhe një frymëzim që e thu për shembull, ke qenë i lodhur, ke qenë i dëmtuar, po prapë ke lujt. Edhe prapë ke lujt mirë, edhe nuk ke këtë çështjen e presionit, çështjen e ngarkesës, e kështu se ke ndjehish. Po ka qenë gjithmonë të kthyn krenarinë, kënaqësi. Në për klube këtë nuk e ke. Kështu që nështë e keni një kohë, një fazë që lunë shumë mirë, ose në faktikisht nështë edhe nuk lunë mirë, po mediat dhe rezultatet jenë shumë të mirë, edhe të thujë në është qenë ke lojtari mirë. Dhe mu më thujë përshemë shumë shpesh, në Köln e ki pas Majën, dhe më jose kom pas, sepse në gjithdo skuadrë ku kom qenë e kom pas një detyr tjetër, e tash nëse trenej ose klubit blen me një detyrë të caktuar, për shembull, më qenë lider mbrenda një skuadre që ka qenë skuadrë e re, mi mbështet rritë, mi më zhvillu në kratë të ndin, është
detyrë më e madhe se sa më lut thjesht mirë. Normalisht. Se tash për ni prej te e varen tani edhe normalisht. Sepse edhe zhvillimi pastaj varet për ti. Jo një rezultat i caktuar, për shembull dy të ndeshja fitut e humbet, po është një zhvillim që e kanë për, se synojnë, se synon klubi. Tash ti po të blej si pjesë e rëndësishme. Pikë referuese. Pikë referuese. Tash nëse e arrit çat sukses, është kjo gjani një knasi shumë e madhe, kështu që gjithë skuadrat që kam qenë ose kam qenë kapiten ose kapiteni i dytë. Edhe me kumtarën pastaj, po mi krahasu këtu, është sikur më qenë tjetër profesion, sikur më pas tjetër punë. Edhe unë kisha cek gjithmonë kumtarën këtë aspekt. Pasi jemi pra te kumtarë mergem, ti ke pasur edhe disa paraqitje me Gjermaninë Unizet apo 21, po në vitin 2012, nëse zgaboj ty të ka ardhur tesa mundësia për me qenë te kumtarë e Shqipërisë. Qysh ka qenë procesi, na tregon pak, ndoshta shumë njerëz nuk e din përveç rrethit të ngushtë. Ta kam treguar në fillim se çështja e mergimit lidhe me futboll ka qenë gjithmonë shumë abnormales, se ajo tani suksesi është që të kënaqesh më shumë. Ftu herën e parë 2005, 2004 kanë ftu herën e parë për Shqipërinë, ka qenë trener Hans-Peter Briegel. Po, gjermane. Kam qenë me mosha unë hala në Darmstadt. Kam qenë ke 19-ta. Edhe unë nuk e kam pas pasushin, që më jam i lindur në Gjermani, po në atë kusë e kam pas. Unë e kam pas Shqipërisë, se më ftu në tërë Shqipërisë, edhe bërë disa paraqitje në kategorinë e 2-3 në Gjermani, edhe më kërkoj Universitetin e Gjermanisë. Edhe ata në mftun më rregullu pasaportin. Tash ti kisha dy mundësi, po unë kisha faktikisht në dorë pasushin e unikut. Okej. Pasushin e unikut. Tash kisha zgjidhje apo shkoja nëna apo kënina. Shkova me Shqipërinë. Për me kjoj ambientin më bisedu me trenerën. Edhe patëm shumë, dhe më thonë, kushet ka qenë shumë të këqija. Shumë të këqija në atë kohë kanë qenë, dhe tash kur flasë kanë ndonjerë me Lurikun, më të regonë se si kanë shku atërë, ka qenë të mërshme. Nëjse, edhe vendosa më shku për Gjermaninë, po gjithë mund duke pas parasysh që du më këthi për Shqipërinë, se kumtarja madhe, shkumtarja madhe. Dikur një vit masanej, unë dhru të një erdhë Otto Barish, më ftoi, ftesa ka qenë zyrtare për kombëtarën A. Kurse në hotel më futën ke shpresat. Edhe ajo mund të thësh zdia egoja apo nuk e di çka më bëri. Kafto, sigurisht pak. Kur ka thonë dikush diçka më don ndryshe. Po, se unë futën zyrtare në hotel edhe kërkoja të ftyhet të njoftë me këtë më thonë iglitare në Lurikun e kështu edhe. Skelen, nuk e shifsha. Edhe më ta tjerë që unë atë me gjithë shumë respekt, po nuk i nifsha. Edhe aty patëm një problem dë vogël që u ndam pak a shumë. Kërkuam pastaj nëpër media me tërheq pasoshin shqiptar. Edhe nëpër media mërgimit rrethtar, mërva rrethtare, do thonë kon procedurë shumë e gjatë. Edhe do thonë shkum derisa gjyq në Gjermani, se Gjermani thoi ke, "Ok, ti nuk ke drejt të marrë dy pasosh." Zgjidhje. Duhet të zgjidhë. Atë që nuk disha më zgjidhje, se tash në atë moment do isha mërit për Gjermaninë, se është më shërbek edhe për karrierë, për zhvillimin tim personal. Normal. Edhe zgjodha Gjermaninë për më lujt, po pasushin shqiptarë nuk e dorëzova. Shkova në ambasadë, e mora një dokumentacion që erdha, u mundu mërgimi me dorëzu pasushin në Shqipërinë, po nuk ja pranum ne. Okay. Edhe thonë edhe isha paq, po më shkuin 3 vjet i hupa. Edhe pas taj Gjani Di Biazi erdhë mas shumë vitesh, erdhë Di Biazi edhe ndryshoj gjithka. Edhe mënyrën e punimit, mënyrën e selektimit, mënyrën e formacionit për shembull. Edhe mbindi, erdhë në Gjermani me stafin e vetë mbindi, edhe u kryu një rrim komplet tjetër. Edhe mrena federatës, edhe mrena stafit, u ka ndryshu gjithka. Po edhe kjo ishte edhe, si me thonë, piknisje mërgim që kombëtarja e Shqipërisë me arrit suksesin me shku në kampionatin evropian. Unë mbaj mend të paktën ndeshjet në Elbasani ku përcjell gjitha, domethënë ciklin kualifikues me kombëtarët ka nis diçka si ndër duke di që fitonin në Portugali, pastaj gjithçka kthehet edhe në farsë si fati natyrisht, po edhe ju ja keni bu hizmetin, po kur ja ka nis ky cikël, tregon tash kur kthehesh, ka qenë besimi në mesin e juaj edhe në mes edhe tek trenerët e cilën e më krijojnë një atmosferë të mirë, sol lojtarë që ishin aktiv, jo lojtarë që ndoshta po thoin ka luajt aty ose këtu edhe s'ka pozas në minutë. Besoj se ti un kët projekt që kombëtarja e Shqipërisë me shkuën në Euro 2016. Po projekti filloi faktikisht më herët, që ishte kampionati botënor që humbëm, jo që humbëm, po morëm gollin me Norvegjinë minutin e fundit, po, që patëm edhe aty rast më kualifiku, kam thonë, nuk është vetëm 2016, apo është një zhvillim që ka filluar shumë më herët. Por faktikisht kur
cikli 2016 që filloi. Normal që çdo profesionist, çdo sportist duhet të thonë që e kemi fiksim, do të thonë e ndruaj më shku ke evropiani kështu, po që është aq reale nuk e kemi besu. Nuk besoj që dikush prej neve u fut me bindje të plotë dhe ka thonë po, performosi këtu që e di që mund të shkojmë. Sepse është mund duhet ndodhin edhe shumë gjëra të tjera, për shembull ndeshja me Serbinë që në dhan pikë, për shembull që nuk dihet që përfundimisht rezultati si do ishte. Kështu që ëndër kemi pas, kemi punuar për me realizuar këtë ëndër, por që në fillim që kemi menduar që është reale, do të thonë realizohet, nuk besoj që ka pas gjithkusht këtë bindje. Se domthon edhe vitet më herët kemi pas ekipe të mira, kemi pas frym të mirë brenda skuadrës, kemi pas trenera të mirë, lojtar individualisht të mirë, por gjithmonë diçka na kështu merrshim në një gol minuta të fundit, dikush u lëndoi kënë kartoni kuq. Dy lojtarë të rëndësishëm për shembull u lëndojshin, u prish këtë skema, u prish gjithçka. Kështu që si shqiptar më thon u kry, derisa të mbyllet dera më sukson. Kështu që kemi pas ëndër, po kemi punuar për të maksimalisht, po për që kemi pas bindjen që bëhet, jo, nuk besoj. Më thon edhe është lind, është zhvilluar gjatë rrugtimit, gjatë ndeshjeve, për shembull, mas Serbisë. Është ngrit edhe motive sigurisht. Edhe mas Serbisë. Për Portugalisë normal. Mas Serbisë, më thon me Portugalin në rregull, se ne po. Shqiptarët me kundërshtar të mirë jemi luajmë shumë fort. Është vërtetë. Se e kemi zemrën e kemi sa dy herë kundërshtari. Po me dopt jemi pak. Po me dopt jemi pak kurosh. Ne vlerësojmë pak. Puna për ditëshmë që duhet më bë, hyzmeti që duhet. E kemi e pak problem, kështu që Portugalia u konë fix fare, u konë shumë ndeshje mirë, edhe më besoj që nuk dija kemi fitu ndo njerë me Portugalin, ama me Armenin pastaje, me Danimarken, me të ekipet, është shumë ma shtirë për ne, shumë ma... Si edhe mënyra lojës ndryshon, që neve jemi shumë mirë, mbrohëm, byllëm, koordinohëm mirë, organizohëm mirë, kundërsulme të kemi pas mira, po tash me Luxemburgun, me Armenin, me këto San Marino, me zhvillu lojen, tash si kemi pas lojtarët me të drejt, po e bërëm maksimumin. Më rëgjëm interesuar me ditë pasi për përmendim edhe kemi medaljat e pjesa e kampionatit evropian, në të rëgjë dhe për ndjenjat, po a ka qenë ndeshja ndaj Serbis në Beograd ndeshja më e vështirë, ndoshta jo veç për ty, po edhe për krejt ekipin në kombëtar të Shqipëris, duke ditë krejt ajo skena që ka ndodhë që është e parushme, jo veç për neve shqiptarë, po pa diskutim për sërbet, po edhe për krejt njerë që kanë mujtë me pose, pak të në kona ta që kanë ditë simbolikën e ati dronit që u patë shfaqë në midis Beogradit. Vartë për karakterit lëjtarit. Me të pyta e tut, e diqë si e tut. Se një kalëzua. Papa e mi fut me shpata. Jo, për në atë aspektin e u pa, dhe me thonë. Ja për më tut, këtë më vartë nga pikpame, në thonë nga lëjtari, sepse une e ku përjetu si se cega ma e loje vështirë për mu, ka qenë loje ma e letë, se zakonisht lojtarja ka problemu me gjithë motivimin për një ndeshje. Po këtu e konë pa diskutim më të është na si Kosovar, nuk përdu më thonë gjithë mund si shqiptar, se e i këmë vrejqet për disa lojtarë Shqipërisë, nështë nuk ka qenë njësoj si ku për si që është ideja, si në po, se kanë dinë do shtë alatas qëfar armitësi e kena me. Po tash, ajo gjenerat kanë dëgju për armitësi. Po se ka nuk se ka kanë përjetu. E kjo është ideja. Edhe në, jem, është e pa shumë e pa drejtë, se unë jemi lindur në Gjermani. Në thonë, jemi prek edhe ne nga lufta pa ka shumë, por është ma ndryshe mund ndodhë gjona si që ka ndodhë shumë familjarëve dhe shumë respekt për ta. Edhe mund vike edhe keq pas ndeshjes më fol për çka kemi bërë kështu. Se s'ka qenë asnjë gjë hiç. Se ne jemi shku më lutë top, më lutë futbol, edhe kemi pas objektivin, mja o kep na e dy të rëgull, edhe nuk e kemi pas, kështu, më bo të rëmërije, më të rëgu patriotizm, kështu, sepse patriotizmi në fush është më fitu. Qashtë është masë? E nuk i dhamë, se më thonë, për shemë, disa njerës ka flamur i kuqezi, po, kuj se kemi tani i dhamë armikut ma shumë, se këtë se ka pas parasysh. Këti ju ka frigu. Kështu që ndeshja si shifës gjithmonë si sport, edhe neve e kemi pas si sport, por ka aspekti motivimit ka pas ndeshje më atlet në karrierën time. Si, ku është më mirë se të di që se sa shumë të rrejnë njerëzit. Edhe që faktikisht nuk i kuptoshim çka thoshin. Që ajo kënda është për favorin tonë. Po, no. Amo, ndeshja filloi shumë mirë. Kishim edhe dy raste, Loriku e pat një rast, unë e pata një rast që akoma më paraftyrohet më thon drejt. Ka qenë ndeshja veçantë, por tash
s'ke pas kohë për mu frigu për shembull, se ndodhen gjona shumë shpejt. Po, po ndodhen shumë shpejt. Edhe për mërzi, domethënë për gjona të këqija, edhe për gëzime, si lojtar nuk i përjeton sikur tifozi i përjeton më mirë. Më shumë pasion, se neve jemi të fokusuar, a hapi golla se bëri golla, hapësira këtu e mbyllë këtë. Keni detyra atë. Jemi brenda atij skemës, atij tunelit. Kështu që është më unë e kom zili për familjarve, o kështë gjithmonë zili, se kështë qef mi vesh këpucit e tyre. Edhe me pa, kështë, wow, mërkimi, që është ka bëhet, kështë e bërë i gol, se bërë i gol. Edhe Franca, për jetuat ndryshë si të fëz, në krasim se si lojtar. Si lojtar është pak ma, ke përgjësi ma shumë. Kështë që edhe ndeshja me Serbinë nuk ka qenë e fshi e fare, ka qenë shumë e letë. Përgjësia ndaj popullit ton, me të rëgu maksimumin, me të rëgu vetën, me dojnë në faqet bardhë, ajo ka qenë, më thonë, peshe rënë. Po faktikisht besoj që dule mirë edhe rezultati pastaj përfundimisht në këtu eliminatorë ka qenë mirë. Ska diskutim edhe sigurisht për krejt ata që janë patriota, nëse më thonë ka qenë një pamje shumë e mirë, po flas tash po hekim sportin, për ata që e kanë pa dronin sigurisht u koni diçka që s'është po edhe madje asnjëherë, jo, s'është po asnjëherë, po nuk i ka pa, ndoshta janë disa liga që i bin topin me dron, po joni koreografi e lloj till edhe për çudi duke ditë që ka qenë ndeshje me një rëndësi të madhe në aspektin politik, to mi largu dhe njëmë shumë pro, dhe me thonë sportin, me lonë sport, politikën, ata letë mbojnë, po ka qenë një moment, dhe është anë një për momente më matë mira për krejt atë ciklin e eliminatorëve. Për ndryshe, krejt kjo epizod ka shku edhe Shqipëria është kualifiku edhe ka shku në kampionat në Francë, faktikisht i kishënu edhe Francës gol në ndeshin mitësore. Që shukune, kalëzëm njerë për këtë ndeshin, se Franca ka qenë organizatorë edhe pikët me Francën si në logaritë, me thonë nuk ka pas efekt, sepse ata kanë qenë në këqerë. Edhe ato ishën në Francë, madje. Po, të shë... Orë një pak e që dyrë që mi të rëgu dikujna që s'kom di arsi gjë heq, nështë ta nuk të beson. Po, të më dhe një ki futisht në deshje me objektiv të një personal edhe me objektiv të skuadrës. Po të është që e bërë e gol asë gjëndodhi. Në dhe hala nuk e fitove në deshjen. E të më thonë, si profesionist, si një lutar që e ka të mirën e skuadrës para si shë jo vetëm të mirën e personale, nuk do të asë gjë heq. O është ndjesi shumë e madhe për familjarët besoj. Në thonë, gjithmonë gjonat i kom lidhë me familje, se përfundimisht mund të bësh karjerë, po nëse nuk mburën me ty familjarët, sepse të ne edhe kushëri jonë familjarë, jonë është fshati, është qyteti, është... Emni nuk po është vetëm nona, baba dhe botra vlau, po jonë disa njerës. Edhe, të më thonë, e ku pas gjithmonë fokusimin të me zbardhë fëtyrën e prindrëve, me zbardhë pak a shumë dhe imajnë tonë jashtë, sepse në Gjermoni, për shemë, në imajnë shqiptarëve nuk ka qenë gjithmonë i mirë, ta që është përmisu shqyrë, edhe falë sportit në shumë raste, por nuk është që këm pas në ndjenë speciale delikate, sepse edhe nuk është, i këm lidhë edhe sportit me gjana shumë edukative, dhe më thonë, në regullë është që e sportisti mirë, në regullë është që jo bërë kampion bote, në regullë është që arritë, po nëse nuk jenë njëri, nëse nuk, e kjo për mu ka qenë shumë më vlerë se sa arritjet sportive. Kështu që ndonjëherë edhe i harroj kur pyesin njerëzit për shembull, bëjmë një foto me rigimi dhe befasohen edhe kom harru krejt çka ka ndodhur. Dhe jo disa gjana për shembull që se ke ndeshja me Serbinë ose ndeshja me Rumaninë për shembull, që janë të veçanta. Ama nuk është që i cekin në ndeshje në diçka që ka ndodhur, në gol ose në që thonë, wow, këtu e kom di vetër shumë mirë, ja, heq. Do unë gjatë gjithë kohë si e kesin konstant. Shumë konstant, asë nuk jem gëzu shumë, po edhe në gjonat e këqia që ka ndodhë, e komojt ekuilibrin. Ta shë faktikisht më ka shërbyja dhe feja në atë aspekt, se feja këtë qëllim e ka me majt një farë stabiliteti. Edhe nëse është, më thonë, ndodhë në gjonat e keqe, më të rëgujt dërim të arë, po edhe nëse ndodhë diqka jashtë zëkonisht e mirë, më që jenë mirë njës. Ta shta kjo ka shërbej ma shumë se sa shumë gjona që i ka full të njeri. Ska të diskutim. Mërgim, kur shkut në kampionat evropian, ndeshja par, këtu sigurisht do të me pas një emocion pak ma të veçantë, kër e keni dëgju himnin,
e një kohë ndëmëllën pjesë e shteteve, pjesë marë, se që është ka qenë sepse një generat e para që ka rritë një këtë sukses. Kërë intonu himni, për ty personalisht që shukone ndjenja tash njerëzores, to e di që sigurisht dhe dalën për krejt emocionet që ke pasë. Për neve, lojtarët e Shqipëris, nuk e di se si është tash për lojtarët e Kosovës, pa marë pasi ku kemi dalë jashtë Shqipërie, kemi pasë ndeshje si më lujtë në Shqipëri. Norvegji, në Suedi, pa mërë prasysh në Francë, në Zvicër, kemi qenë si ku më lujtë në Elbasan, si ku më lujtë, nështë edhe më mirë, se sa gjumi më i mirë, po shqiptarët ku që zi, gjitha ndajën konë. Edhe në Zvicër, kjo fakt që kemi pasë në Marseille, ku në Francës, atmosferë ma shumë shqiptarë se sa francezë, ka qenë për mua e pa besushme, sepse edhe stadiumin më se, është stadium kogja, element stadiumin është. Shumë, edhe ka një akustikë interesantë. E mi pa, si di sa janë konë, 10.000, 20.000 shqiptarë, ku që si, aja mu më ka bo me ndje energjinë e tyne. Himnin jemi pa nësëmsu, është bodhë si tradit, por me vrejt energjinë e tyne, knasin, krenarinë e tyne, e ki vrejt, aty e ki vrejt, jashtë zakonisht. Edhe të shku ishë njerëzit në përjetë, për shemë, ju madhë për Australie me parë një ndeshje, ju madhë për Amerika me parë një ndeshje, ju madhë me fmi, me këshu, jeni bo arsye, pse jemi pajtu nërë me veti, vllaznia, me bo këtë repash, këshu. Në thonë, këtë ju në gjona shpirtërore, që nuk ka spjegim. Edhe momenti kërë ndjen himnin për spari, për shemë, lëloja parë me komtaren, nuk shpjegohet. O shumë fështirë, dhe më thënë, dhëtë me përjetu për me kuptu. Po ta është edhe prapo këtë dhevë të pjesë a lëjtarit, që lëjtarit e në gjënë himnin, po e din që hej, ta shikojnë 10 milion, 20 milion, 1 miliard veta. Edhe, dhe më thënë, 10 milion shqiptare kanë synit të ti. Dhe më thënë, është një loj knasije, po është një përgjësi shumë a mëllë. Se, të është gjithë jemi trenera, gjithë jemi ata që vlerësojmë lojtarin, e me bo një golf, ose me bo një diçka që nuk i shërben ekipit, po e dëmton ekipin, ne si mbrojtës e kemi këtë përgjësi, këtë mëndim, nuk i kemi gjithë, oh, sa mirë, u knaqem, po u knaqe shumë ngellët kë rruga, kështë që është i... Si thikë me të te, a? Po. Për me kalu tash këtë pjesën e kombëtare, sigurisht ka dhe shumë sene për me full. Po shijet një energji mërgjem tash të me ardhën e Silvinjës, po i përngjona është ta pakat ti rëktimi që e këni pasë dhe ju në kualifikime, një trener që po e apë maksimum, një trener që është të jetu në Shqipni, të jetu me ekipën, të jetu me lojtarët, pakën, une po qa e shohë prej aspektit televizive dhe akum pa që, dhe me thonë, shkoni përkushtohet prej orës 8 dhe në orë 5 është duke bu analizat me lojtarë, me zabaletën, me ndimës të tjere tjere. Qysh po dohë këtë mëtare Shqipnis tash me këtë ndrimin, sepse sa ka qenë italiani, pam që nështë ta fatkecish do të me thonë që a e karë nështë ta veç për aspektit financiare, një trener në moshë, ndështë ta s'ka mujt me kap kretat kualitet që ta Shqipnia ka sigurisht shumë atë nalë se në kone juj, pasi përshujem e kemi në super ekipe, pëllujnë në Premier League, pëllujnë në Spanjë, pëllujnë në gjithandej, do me thonë, se beshe këtë nisjen e ciklit të komtare, do me thonë, nuk ajo që ka ndohë ta shpëllujmë, ndaj ekipeve që jemi favorit, nuk po zbrazëm, për mui me tregu atë. Po besoj, problemi kryesor është që s'kemi pas stabilitet mas Dibjazit. Kanë ardhë emra, po nuk kemi pas stabilitet. Besoj që edhe mrena federatës, edhe mrena gazetarëve, mrena sportit shqiptarë, se pi përfshi edhe gazetarët në këtë kështë, që ata luin rol shumë të madhe edhe që nuk flitit asnjëherë për ta. Fli gjithëmër për të nejnë, për këtë, për pikrish, për panuqin, për shumë që e kemi pasë mas Dibjazit. Për neve, ka pasë sa gjona shumë që diqme, por që luftojke për neve kundër gazetarve, të më thonë ka qenë aspekt shumë i mirë, por tash kultura sportit në Shqipëri nuk e kopton këtë pjesë. Normal. Se gazetari e shpenë mënimin është, si me kritiku gazetarin? Gazetarin ka mikrofonin e ka lapsin, si me kritiku? A i njësër shkatron krejt. Edhe, s'kemi pas stabilitet, nuk kemi di që pse ka dhe Panucci, pse ka dhe Reja, me qëfar qëllimi, me qëfar, qëka tenton, qëka synon. Edhe si lojtarë, pa mërë pasu i se sa të të trenerit, kur të shishtë trenerit, 78 vjeq, e paka shumë të kapë edhe ty satelit i këshu i se qëka pëndodhë. Ashtë për nivit, ashtë për gjithë viti. Apo pështana, apo pështana. Apo më bijetana, si të mos kema tora që i befasojmë njerët, ja e mbanë kjo, ajo. Edhe,
E nuk kemi pas stabilitet. Besoj se tash hera parë është që kemi stabilitet. E ka pu stafin shumë të mirë, e ka pas për shembull Ceba jetën, po edhe ai vet ka luajt shumë në nivele shumë të larta. E vërejt që edhe mrena federatës është një okay, tash pedim se çka ka bënë. Edhe kjo, domethënë e hum presionin ndaj skuadrës. Ka ku me zhvillu skuadrën, ka mënyra, ka shans, edhe infrastruktura është përmisu shumë, fantastike, kanë etë shumë për paran, edhe kjo i shërben të nerit, stafit. Por edhe ka pas një problem shumë kryesor, për qëmëria akon jashtë akon ishte ma dhe mas evropionit. Me njerën, me njerën, prap, tjetër, prap do t'ikëm në ku, në Rusia, ku to, ishte ajo. Në Rusia ka qenë kamerën e vëtëra. Është jo reale kjo, edhe kjo e dëmtoj edhe skuadrën, e dëmtoj po edhe trenerat. Se tash, ok, ikem në Francë, po ikem si që ikem, të më thonë nuk është kanë vishë prezenca jonë, edhe që më thonë që lutim shumë mirë, kemi lutë edhe keqë në njerë. Po edhe rezultatet ishin në favorin tonë disa herë, po për qëmëria akon jashtë zakonisht e keqë. E keqe, e dëmshme, nuk ka qenë e madhe, po e dëmshme. Normalisht. Edhe kjo e ka bo edhe lojtarin ndo njëherë me depresione, ka bo lojtarin ndo njëherë me hup vullnetin, me hup atë grindje që thëshin njerëzit, ku është ajo zemra që e lushit me zemrë, po në regull, po tash na nuk lujmë në Macedonin, e pritë që fitujem 4-0. Normalisht. Të më thonë, për qëmëria ka qenë shumë probleme dhe gazetarët ju ka jap shumë fuqi në atë kohë. Tash përgjithsi ju japet jashtë do keni shumë fuqi, liria shprehjes, respekt për të gjithë që kanë një opinion, rregull, po do të më bazon diçka. Mundësisht të jetë bazë sportive. Normal. Me një eksperiencë personale, më ka shumë më mënu edhe me kuptu që mas një lojtarit është edhe njeriu që ka probleme familjare, normalisht, ka shumë gjona që i ka brenda vetes. Edhe besoj që përqëmëria ka shërbej për me dëmtu kontarën dhe të përshojmë edhe vetë 2-3 vjetë kanë shku rokotera themi ne që për mi më ngritë në kom të vetë aprap. Me kapat ritmin e vetë që ja kanë pas, tash besoj nuk është më krenaria që në shtynë që e kemi pas më herët, po tash është cilësia. Tash ne kemi pas të kemi qenë dhe shumë Kosovarë në atë kohë. Që kemi pas akomat flamurin, himnin, tash është diska me lidhe me cilësi, po lujna për skuadra shumë të mira, tash ju duhet këtyne qunave, ju duhet një trener me cilësi, tash nuk mujnë është minë lëtarit të Romës e Bergamos mi të rgu për kënarije për njërët e flamurit, a e tash dorë ma shumë. Tash ne jemi ushqy me këtë pjesë, po këtë tjerë, normal, tash është cilësia, tash është cilësia, taktika, skema, e përshoj që e kanë bëzë gjithën e duhur me këtë trener, me këtë staf. Si përshojnë këtë përgjësi, ka gjasa, këmëtare shqiptare me bo edhe një kualifikim me Sildinën? Po, përshoj që tash kësa e radha janë shansa shumë mirë. Po tash ne jemi në gopë, jemi mësu më dështu në minutat e fundi, kështu që nuk po gëzuam asë në e ma mirë. Po ekipin e kanë shumë të mirë. Po futbolit nuk i dihet, më thonë, është shumë fështirë më bëhë ekspert, tash më thonë, ka më ndodhë kjo, sepse një lëndim mund ndryshon gjithë shka, një gol që është epa, apo sështë epa, ose një rast që është humbë, ndryshon gjithë shka, kështu që ekipin e kemi të mirë, quna duken shumë të mirë. Grupi si grup, si funksionon, është stabilizu shumë, që kanë dëgjoj nga mrena. Tash, të njedur një botë o zgjidhjet e duhura, të të pas pak fat, tisa lëndime mos më ndodhë, edhe prap, tash, po këthejmë të ajo që tash me nështë të botë, mjabet mundësia më festu si të tifoz, pas të kualifikimin e tyre. Edhe ishala shkojmë, a shkojnë Shqipnia, a Kosova, ishala njëna për dyja. Kosovën për Europian nuk i ka rëndët, dhe më hëmë ja, për cikët. Ja, për kësa e radhe pak problemë. Po duhet dhe më nalë dhe të Kosova, në ndoshta një pjesë e tranzicionit ku është rrugës për më ndru gjenerata gjë që ka ndodhë të Shqipnia dhe që shë thë edhe ti, jena pak popull e euforik më tej për se që duhet, kërë ndalë shorti i grupeve, ishte një eufori që kena me kalu grupet e mujna edhe Belorusin edhe Andorën e krejt, po tash pëllun futbol për dhe me lujtë edhe Litenshtani edhe Andorë edhe Moldavia. Se ke po kur ka dalë në fakt shorti edhe kundërshtarë tonë, po edhe masanej performanca nuk u përkthy me rezultatit qëfare. Na i deshte më ndoshta kena ndru, si me thonë, ndoshta edhe kjo pjesa edhe na e patëm një
në krizë na. Kjo është një vetë që na ndë vane, po do të thonë Kosova, po ashtu e pati një trener qasi, nëse më thonë Rango, se Edi Rea, pra Alan Zhirea, si cili ndoshta nuk e ka pasë edhe në kontinuitetin, nuk e ka pasë edhe grindën për neve shqiptarën e kompo, pranoj ke Kosova gol njët, jepi Kosova gol e të nko njët. Për më bukë rasimi, Silvinjo e për cjelësha dha gol deri në fushë kë ke adenë, edhe kjo është një farë motivimi shtesë, që shëshe Kosovën, që shëshe Kosovën. Për të fazë, kjo ka rëndësi. Amo besoj që për lojtarë, që ata jonë që e bojnë diferencen, ata jonë që duhet me një vetë në mirë, jo të fuzi. A është Jürgen Klopp për shembull që trenohet, apo një trener tjetër që Ancelotti s'e ndjen hiç. Po. Ka 100 mënyra për më pas sukses. Nuk do të thonë që okay, e bëri kë, do të më bëj tonë, do të më gjumë trenu më dal mes, sepse vaje për sinqeritetit. Normal. Se lojtari si lojtar e vren, apo gzuat as gzuat, apo bën për media, jo, se po bën për media. E lojtari e vren e humbe. Po e humbe një herë lojtarin, ti e bënë me të fosë të dushe, ti fosë i slunë. Slunë. Gazetari, ti e bënë se i slunë. Unë e besoj që tash Kosova këtë fasë e përjetën, është fazë normale e zhvillimit. Asë një zhvillim nuk shkën kështë. Asë një zhvillim. E këna poshë një pasë me të lojë, po. Po, tash, ku ishën ata njerë që të rëgojshë në realitetin, në atë ku, ata ekspertet e futbolit, me thonë që, lalo. Havash, havash, yes, që ndodhin edhe këto gjonat që i pëndodhin tani. Normal. Oshë mirë me shiju, se ka pas nevoj Kosova dhe sporti Kosovar dhe populli për një frimzim jashtë politikës. Edhe kjo, këtë aspekt ka shërbyr komtarja që u pranu komtarja Kosova, se fitun, 14 ndeshja, saj fitun. To. Ka shërbyr në këtë aspekt shumë, po ta është përqimëria prap, përqimëria tifozve, yes. Përqimëria edhe e lojtarve, se ekipi ka qenë shumë i ri. Pak eksperiencë, edhe tash quna që Miloti për shembull me cilësi shumë të lartë apo me eksperiencë pak. Më thonë, ke pas nevojë mrena skuadrës ose mrena federatës ose pa marrë parasysh kush tjetë, dikush që i balancojnë këto gjona, mi tërgu që edhe sukses shijone, maksimalisht shijone, po dijeni venin vetës. Ka shumë nevojë kjo pjesë, edhe Shqipëria, i kënë Francë. Po tash i lutem ndeshin e parë me Luksemburg, më duket. Po. Edhe humbem, u rrafem në Luksemburg. Çi Shqipnia e madhe, jo, jo. Së Shqipnia e madhe, jo. E kemi herë kualifikuar një herë, por realiteti është ke Luksemburg, ke San Marino, ke kështu. E tash këtu gjona mi paraftyru është mënyra e profesionalizmit maksimal. Se në sukses një e gabon më shumë ti. Se kur je keq, mundohesh mu përmirësu në çdo aspekt. Po ku jesh mirë, thua, jam rahat. Komfort. Jam rahat, e të dalë e pim kafe, se i këmë dursë në plashë, bëjmë qithë. Kështë që është zhvillim normal, besoj që ka pindodhë Kosovës, nuk mund e gjithdo të trener me pas një zhvillim maksimal të mirë, rezultatet e mirë, dhe në pas edhe në ingritje për më pastru edhe federata, edhe ambjenti, edhe lojtarët, e kështë. Edhe më rifrisku, edhe duhet nështë edhe një gjak. Do lojtar shumë të ri që e freskojnë skuadrën, po mbi gjitha është treneri. Tash pyesin më shumë njerëz, edhe më kanë pyet gjatë karrierës, pse e shkarkojnë trenerin gjithmonë i pari? Komandanti është ai. Tash unë i them gjithmonë, ne keni klasë shkollës kur 80% nxënësave nuk e tregojnë atë cilësinë e tyre. Kush është fajtor? Xhonca ton budalla, ndoshta arsimtari, ka ndaj problem. Nuk budu më thonë që është gjithmonë kështu. Normal, po pjesa më. Po shërben shumë, ndikon shumë te njëri. Po ka një tash çdo lojtar ka atë preferencën e vet, ama treneri shërben shumë. Edhe shumë skuadra në Gjermani, neve na mësojnë që treneri është koka e gjithë ekipit, gjithë skuadrës, gjithë domethënë ski ko as me muhik për shkak të presidentit, më fol për trenerin ose te media, ski shans. Treneri është ai që i merr gjitha vendimet. Mos u mundon më shkum rapa. Kështu që unë besoj që treneri që është pak energjetik, pak me një filozofi të re të futbollit, se futbolli ka ndryshuar faktikisht. Me si thënë edhe vetë, çdo ekip po di më vrapu, më nga. Domethënë neve si Shqipëria kemi pas këtë cilësi. Kemi vrapu shumë, kemi luftuar, jemi kon luftarak, kemi kon të organizuar. Po tash gjithë po janë. Tash me këtë cilësi nuk po ecim lart, se po janë të ushtruam gjithë. Tash na duhet një trener me taktikisht, me teknikisht që është i mirë, me një mënyrë të lojës të mirë,
Se ne jemi edhe njerëz që ja falim skuadrës nëse humbin, nëse hapen gjithçka. Kjo është diçka që shtetet tjera nuk e kanë. Po populli juan ose të fost duan nëse e shuan skuadrën që ka jap maksimum, edhe humbim me Irlandën për shemb. Ja falin qunit, ja falin lojtarët, ja falin ekipit. Kështu që besoj që mënyra lojës ka duhet më ndryshuar për në aspekt për zhvillimin e Kosovës. Mërgim, tash e kështu, ndoshta pak më shumë kohë, që shë thate, po du me vetë, ka plane që kemë dënë më bëhë trener ose diçka apo njerë, qash e lënë ndoshta për futbolit që nuk e ki nërmen me umarë me trener lako, po ndoshta e s'ke bëhë plan. Valla, planën për gjithësi s'bëj se nuk e di se si... Nuk e di, normal, po ndoshta a ki dëshirë. Nuk di ti djetën tonë si të kanë ahtë, si kur për shemëll podcastjat ka dhe rastësisht, apo e ki bo plan? Ja, pak plan, pak i kom nejt, gati, zështë... Gati, po, a më në besoj gjanat kryesurë e jetës, ndodhin pa e plan. Po, më kështë më ka ndodhë, unë kom vendosë dhe me njerë më transferu, kështë. Kështë më besoj edhe qeshtat se ne do t'i bo se bepet, unë e këto licenzimet pi bëj, jam t'i bo. Bora këtë anë e mora bën në Shqipëri, tash ngjeli vetëm ajo proja e fundit. Nuk është që ja kom pas andrë ose që ja kom pas të njëm gjithë më pas trener, më bo trener. Këtu nga cilësit e mija si kam si njëri, e si ish lojtar e si kapiten, pak jo në disa gjana që duhen mi pas, po deshe më bo trener. Dhe më thonë, i përgatit ndoshta jam, por... Për shembull kam një shembull shumë të mirë, Imogen Basha, që kam shumë shok, që kam shumë jaran. Ai është pe ditës parë që njoh, është trener. Ka qenë lojtar, po ai mendoj që si trener. Ai në dinë Zvicër është duke punuar. Ai më ul drejt për ta, e fal ke për futboll, për skema, për taktika, duhet kështu, duhet shumë ashtu edhe çështja italiane që atje. Nëse po. Mirën me këto gjëra shumë. Unë jam më shumë nga aspekti njerëzor, kisha pas qef ndoshta më bo trener, pse m'ju ndihmu lojtarve, m'ju shërby lojtarve. Normalisht që edhe m'ju shërby për shembull popullit federatës është një krenari, një knasi shumë e madhe. Por në çfarë mënyre nuk e kam dha mendën. Se ëndër qëllim dëshirë shumë të madhe, m'ju shërby popullit tonë në vazhdimsi, ama në çfarë mënyre nuk e kam dha mendën. Okej, kur kemi nda menë, është përse që prapë kemi me bu një intervjist, mërgim besedun për shumë gjana, ishte shumë knaci, mi mësua dhe dësane që nuk i kemi ditë për i karierës tonë dhe për jetët, se që shke fillu me sportin edhe gjithka që ka ndërtu edhe si njerës, sepse sport ishte një pasaport definitivisht pa vule edhe ta hopë dhe në gjithë andej. Falënderoj, shpresoj që ke kaluar edhe ti mirë edhe sigurisht do të takohemi prapë në intervista të tjera, po edhe për çfarë pse. Sklasi, shumë faleminderit. Faleminderit shumë, ishim me Mergim Mavraj me një intervistë ku shpalosi shumë detaje edhe mbi karrierën e tij, por edhe disa gjëra të tjera që s'kemi ditë edhe për jetën edhe ecurinë e tij, domethënë jo vetëm në Gjermani, por edhe tek kombëtarja e Shqipërisë kështu më radh. Faleminderit shumë, do të themi pas pak në emisionin Sportan.